Si Vuksalekaj, dëshiroj me u thonë mirëseardhje këtyne burrave malsor që kanë ardhur prej maleve tjera. Prej Grudet, prej Trieshit, prej Kojet, edhe prej Hotit, do më tha prej Malit, prej Kajem, edhe na dera Vuksaleks. Po ashtu, deri në Vuksaleks, e në emën të grupit politik që kam marrë këtu, ti falenderoj për bujari dhe për organizim këtij takimit, shumë në nivel, që t'ju them të drejtën, është ndër takimet besoj ma mirë të organizuar në një katon. Pra fjala për organizimin e takimit në një katon. Unë s'jam ai që duhet me fol për derën e Vuksaleks sot, por duhet të thëm vetëm një gjë, se mbledhen këtë vend e para këtyne bedemeve të trasha, para kësaj kull që ka rëndësi tepër të madhe, është tetë rëndësishme për të kaluarën tonë, për historinë tonë, për trashëgimin tonë. Është e rëndësishme se qëndron këtu dhe na përkujton kohënat e vështira. Na përkujton kohënat kur dikush është dashur me jetu pas mureve të trasha për me qenë sigur. Ato mure të trasha na duhen edhe sot, por jo mure të këtilla, po mure që ndërtohen me ante penës, me ante menës, që të shndrohen në ura me të tjerë. Na po mundohna me kën urë mes breznive, por po mundohna me kë urë edhe me shqiptarë tjerë. Po mundohna me kë urë edhe me strukturat politike tjera këtu, shpeshherë dhe me damin tonë. Gjithherë nuk po shkojnë punët ashtu si duhet. Dhe ata që ka duhet të thomson dhe se nuk e qmoj si promovim ku duhet të bajmë promovim thjesht politik. Por, duhet lidhëm me këtë që e përmendi edhe Laku Gjetokola, se s'po mujmë me kënë bashkë. Pa mund në spakut me eruaj njëri tjetrin. Se nëse eruaj njëri tjetrin fushata, ne mund t'jem bashkë nesër dhe mos jem sot. Po kur ndodh që në fushata grindna dhe ato grindje shkojnë tepër ranë, tepër larg, atëherë e mbyllin derën për ma vonë. Për këta në tona takime që i kam banë, në paraqitje që i kam pasë, kam lutë kolegët e mi, parti tjera. Arsyena që s'jemi bashkë, besoj se gjithë i dini. Nëse ne s'ke mujnë me pamenim për bashkë në lidhe me statusin e komunës, atër s'ke mujnë me ba koalicion, veç me qitë një nësysh. E me ba hile për mja u lecua ju gjoja punën, po për me siguruaj mandat A2. Na s'kem pranua me hynë lojt me siguruaj mandat A2. Kem pranua me hynë lojt politike vetëm me kush që me mujt me artikulua zonin tuaj për komunë të plot ashtu si ju e doni. Ju s'ne keni la votat me 2006 as me 2010 për me ba marrëveshje me Podgoricën për komunë të kryeqytetit. Por ne keni la votat me kërkuar është komunën e plot. Na s'kem pranuar komunë të kryeqytetit, s'kem pranuar me vunën në shkrim, s'kem pranuar me marrë diçka. Edhe ajo me kësi kërkesë jona që ma pak se Petnica, se Gucinja. Është diçka tepër nënçmuese për ne si malësor. Dhe kjo është arsye që si jem bashkë. Po kjo s'duhet të jetë arsye që na me u shamatua. Duhet t'i ruajmë pra ato urat komunikimit, se nesër pas zgjedhjeve ka mundësi që të hypim një trend për bashkë me një zotim të vetëm. Angazhimi që të zgjellim ata s'ka u kem premtuar në fushatën para zgjedhore. Kur kush nuk mundet situatën dhe probleme që janë krijuar me dekada me zgjedhje për kryenatët as për i vjet. Por ajo që mund t'ju premtojmë ne, është ajo që kem bën deri tash. Mos me hesh, por me fol për tona hile që na ba pushteti, për tona padrejtësi që na bëhen, për tona ato premtime që bëhen e kur gjë spreket me dorë, e ju fort mirë e dini se pushteti spakut je këto 8 vjet të funit ka premtua se ka me ndreq palestra sportive, ka me ndreq kopshtin e fëmijëve, ka me ndreq tregun e dini së jashtë, ka me ndreq varrezat, rrugën për Pikalen, Triesh, trotuarin për Vuksalekaj, e njënën e tjetrën, këso premtime sa duhet kur nja kurku. Këto janë tona nevoja që na lypen. Por pa e zgjell statusin këto s'ndreqen vllazën. Po e kput kërthizën me Podgoricën këto s'ndreqen. S'janë ata të interesuar me bën tjetër punë, vetëm para zgjelljes sa me marr votën. Dhe pastaj adio Charlie. Atëherë, një farë minutë unimojmë edhe na që punojmë mrapsht kundër vetit, e duhet të thomi mjaft.
them prapë ajo se na lypen urat e bashkëpunimit. Unë duhet ju them këtu se me di se mbajnë kryeministër. E mnetën tona votat e malësisa shqiptarëve në malëzi. Unë s'kisha me da me fyë i vllatë emin e malësorët emin. Ma në fund edhe i shqiptarë toni. Se nuk e di se është dikush që meriton me i fyë ata apo familjarët apo rrethin e tij për hir se merret me politikë që mos më pëlqen ose se çmoj sa është politikë gabueshme. Se është politikë e gabueshme apo jo, mas miri dëshmon vota. E nëse në këto vota ne mbetemi ku jem ke, shihet qartë se s'do të mbetemi, por nëse strukturat politike që kanë pranuar komunën e kryeqytetit, kalojnë mirë me zgjedhje, cili ka me mesazhi ynë për Podgoricën. Malësorët duan komunën e kryeqytetit. A e doni komunën e kryeqytetit? Me sa mund e di unë. E me sa kemi informacionin teren. E me aq çka keni folë ju ton kohën. Ju nuk doni komunën e kryeqytetit. Se nëse ju e doni komunën e kryeqytetit, Malësia e don komunën e kryeqytetit, kush jam unë me janal? Vetëm unë me thëmë falni burra, unë s'mund merrem me këtë çështje për hir të fjalës që e kam dhënë. E unë nëse e kam dhënë fjalën, mbrapsht kam e mbajtë, kam e paguar me e kurkush tjetër. Por mendoj se fjala që mos më nënshkrua akt që sjell komunën e kryeqytetit nuk është fjalë gabim. Mua më duket sa mesazhi juaj. E pra tjetër s'do të premtoj se por këtë mesazh deri në fund do ta ndroj. Deri në ditën e fundit që të merrem me politikë, që të kam mundësi ose inshallah të më mirë deri ditën që ta realizojmë këtë, besoj se do të jetë dita shpejt. E që ta realizojmë këtë, e që të jetë ajo ditë shpejt, duhet jemi bashk. Duhet jemi bashk pa hile. Jo të jemi bashk për na pa ju, e njëri nesër me shkua te Vuçeliçi, e tjetri taj tjetri, e mu marrë vesh se kush po e merr në shtëpinë pas krahit komunën po ja u bjen malësorëve, po thotë çe vete pruna. Çansi ka kush e pruni. Veransi ka që të realizohet. Dhe unë jam i gatshëm t'ja baj çantën atij, jo t'jam kryesor, por t'ja baj çantën atij që do ta sjell komunën e plotë. Jam në shërbim të asaj çështje, edhe s'do të hiq i dorë për asaj çështje. Çështja tjetër janë pronat tona. Pa marr parasysh se do të jetë statusi, ne na duhet me mbrojt pronat tona. Ne kemi problem me shtetin për pak tokë aty, po për atë tokë na kanë kthyer në shpinë edhe tuzian. Keni pa kush e ka përzgjedhur parlamentin e funit, keni pa fort mirë debatën. Janë qindra hektarë në tjetër anë që i ka marrë shteti. Pse s'lypin atë tokë? Edhe ajo sipas këta pive turke u ka atakuar, se kur na kanë vërzënë në male, ja u kanë da aty dhe që janë këtë dëgjueshëm. Në një farë mënyrë të sot vazhdojnë jajta mënyrë. Ata që janë dëgjueshëm kanë diçka, ata që s'janë s'kanë kur gjë. Por ama pruna është e shenjtë. Ja u kanë thënë ditë në parlament, po ja u thonë edhe sot kush se kanë dëgjuar. Ne arkivat e CETIS kanë gjetë dokumentin ku shkruan kur e ka okupuar Malizi Malsin. Krali ka dhënë urdhën që me dha tokat malazezëve. Një, për me i okupua, me i pru malazezët, edhe dyta, sa ka nevoja për tokë buke. Pas 3 muaj përgjegja që vjen prej kapetanis Tuzit, thot, i kem da gjitha pronat, vetëm pronën që shkojnë prej Tuzit e deri në Vuksan Lekaj e licenci kem da, sepse kanë met banorët që janë kaj punojnë. Unë jam masa i bindur, se malësorët që janë kanë, edhe fetarë, kanë rrujt trashëgimin, s'kanë da me helmu uladin, s'kanë punu tokën e huajt për tokën e vetë. Edhe kjo dëshmia më e fortë që ka thënë se këto prona janë tona. Angazhimi i dytë do të jetë pra aq sa të mund sa të di. Që këto prona mos na shko kush duhet. Sidomos mos më shkuan drejtim të asaj që nesër me i da dikush në troje e me vazhdua bosnjakizimin, rrimi strukturës etnike të Malësisë me llon. Unë e quaj me llon, ashtu kupim ata që kanë në dheun e zi. Që mos na afrohet më kënej. Dhe ne duhet gjejmë metoda që me nalë dhe në qmoj që i vetmi bedem mbrojt stashe mrapa është zoni i përfaqësuesve tuaj. E aj zon, për me ketë bedem i trash, duhet me kej fuqishëm, aj muj me kej fuqishëm vetëm me votën tuaj. Se nëse, përsëri po këtheva, ne që mbrojmë të pozicione, nuk kemi numër të mjaftueshëm të votave, zoni ju s'ka pesh, aj nuk tihet lartë. S'munet me fol larg, as s'munet me t'i zoni ati që ka me fol në emën 200-300 votave. Por në qoftë se i ke një pjesë të mirë të votuesve të Malësisë, që e përkrahin idenë e komunës plot, që e përkrahin idenë e ruajtjes së identitetit kombëtar këtu, dhe që e përkrahin dhitjen e fondeve prej kado që me zhvilluar këtë vend. Dhe ai zon ka përkrahjen tuaj, ai zon ka mund dëgjuar, ai zon shkon larg.
jo është në Podgoricë, shkon Prishtinë, shkon Tiranë, shkon Bruxelles, shkon Washington. Kur të mrija i zana nej, e në qovë se fuqizohet me forca tjera politike, ne çështjet i kemë të kryerme. Deri sa shpërbahna delën thotë që dohet nga kopeja, han ujku, gishtat një nga një s'kanë forcë, por kur bahen grusht kanë fuqi, unë nemën të ati grushtit që duhet të formohet. Mos tash pas zgjedhjeve, ju ftoj që ta ndihmoni këtë listë, që të bëhet zaj fuqishëm, dhe të bëhet lider i grupit që duhet luftoj për këto kërkesa që janë vitale për gjithë ne. Pra, jo se është nevoja për individin, se thash me ka nevoja çantat mja bëj këtë subjekti i bë, por nuk është mundur që projektet e tilla të besohen njerëzve që një farë mënyrë sot tonë kështu e nesër ashtu. Burrja pa i për fjalët, malsorja pa i për fjalët, buksa në lekajt janë pa i për fjalët, tash falë ju tjerë se po luftoj, por është e njoftun e shënuar në shumë vende për ata. Prandaj besoj se edhe këtë herë do të dalin faqe bardhë. Unë u kërkoj falje nëse e zgjata, por mos harroni numrin 5, ja u përkujtoj se na duhet.